Një gjendje e rënduar shpirtërore e Ali Asllanit ndjehet edhe në poezinë Dasëm e Madhe. Unë të thom jam i kuq, ti më thua jam i bardhë. Unë me huqe, ti me huqe, pra të zezat radhë radhë. Nënë e zezë, motër e zezë, babë i zi e babëzi në çdo hap një varrezë ky atdheu ynë i zi. Oh, ky atdheu ynë i zi, na u bë skëterrë e vrerit, varen eshtrat e shqiptarit nëpër sqepet e skifterit, dhëmb për dhëmb. E sy për sy, si ti mua dhe unë ty nëna ime, nëna jote zënë e qajnë për të dy. Djali babën, baba djalin, vuan ta zërë e ta përzërë, që ta pjek në hell të gjallë, t'ia Pres mishin me gërshërë, botë e çmendur, djall i çmendur, zot i çmendur, të gjithë të çmendur. Vetëm vdekja bën të sajën, ha e ha, e s'ka të dëndur. Perëndi, o Perëndi, bota thotë se ti kur dashke, bën si do e bën si di. Shenjtërinë e vendit tonë nuk e ka edhe një tjetër. Është këtu baba Tomorri, kryefroni yt i vjetër. Jemi rob kurban i tija, varfanjakë dhe dërvisha. Jemi rob Kurban i tija me xhamia dhe me kisha. E pra ti o Perëndi, pse na lë në dorë të djallit, që na shtypi, na përtypi nëpër nofulla të shakallit, edhe rri e bën sehir, bën sikur asgjë nuk di, pra dhe neve jemi kundra, duam një tjetër perëndi. Duam një zot që të na kap, të na kap e të na tund, të na tund e të na shkund, vëllavrasjes t'i jap fund. Oh. Më fal, o Perëndi, më fal për këto fjalë që guxova dhe i thashë, i rrëmbyer dhe i trembur, mirëpo gjuha më rreh dhëmbin, atë dhëmb që më ka dhëmbur. Më rrëmben edhe më nxit, kurse shihen ca jezitë, dikur mburren me delenxhitë, dikur Tallen me profit, për të ligun flasin mirë, për të mirin flasin keq. Gjuhë e tyre gjarpër fshihet, kombi i varfër vuan e heq. S'kemi fjalë për ca kusarë, vi dhe ha, vi dhe ha, me një bark sa dy hambarë. Ata lëri mos i nga. Ata kanë një vulë në ballë dhe 101 dhëmballë. Dhe 101 dhëmballë, çdo dhëmballë me shtatë presa, mirëpo kombi ka të tijat 7,5 milion pjesa. Ai lipset që të rrojë, dhe doemos që do të rrojë, qoftë me hir, Qoftë me pahir, se edhe aty ku bie zjarri, shpërthen lulja më e mirë.